Zonja dhe zotrinj, përshëndetje, unë jam Thimi Samardzhiu, ky është Euronews Albania, do të jemi bashkë deri në 14:30 për të komentuar dhe analizuar zhvillimet më të fundit dhe një ditë pasi dorëzoi mandatin e deputetit Jurgis Çyrbia është paraqitur sërish në SPAK. Këtë herë Çyrbia është paraqitur në shoqërinë e avokatës. Prokuroria ende nuk ka ngritur një akuzë zyrtare ndaj tij, por ndjekim pak çfarë ka deklaruar Çyrbia më njëherë pas daljes nga SPAK. Se lat mandatin. Se lat mandatin. Ju jeni më i votuar në Durrës dhe sigurisht keni pasur mbështetje. Ja kërkoi partia, ja kërkoi partia apo e lat personalisht? Çfarë janë kaq flok? Cila është vot për çmang kompetencën për të gjykuar Durrës? Zoti Çyrbia. Ok, dhe për të mësuar më shumë lidhur me ato çfarë ka ndodhur në SPAK, kam kolegun Eni Ferrati. Eni, përshëndes. Çfarë detaje kemi lidhur me rastin Çyrbia? Përshëndetje Timi, atëherë kemi arritur të mësojmë nga prokuroria e posaçme sipas burimeve se ditën e sotme në praninë e avokatës së tij, mbrojtës ligjore, ish deputetit Jurgis Çyrbia i është komunikuar akuza e shpërdorimit të detyrës nga prokuroria e posaçme. Nga hetimet, disa veçare do të thoja të prokurorisë ka rezultuar se zoti Çyrbia ka rezultuar me përgjegjësi penale sa i takon në shpërdorimit të detyrës në kohën kur ky i fundit ka drejtuar zyrën e regjistrimit të pasurive të paluajshme në Durrës, detyrë të cilën zoti Çyrbia në bazë edhe të jetëshkrimit të tij në faqen zyrtare të Kuvendit të Republikës së Shqipërisë ka mbajtur nga viti 2013 deri në fund të vitit 2016, pak muaj pasi ai të merrte për herë të parë mandatin e deputetit në zgjedhjet parlamentare të vitit 2017 në qytetin e Durrësit. Po ashtu sipas burimeve nga prokuroria e posaçme, kjo çështje është tuar nga prokurori SPAK Dritan Prenci dhe sipas hetimeve që janë që kanë nisur pas një kallëzimi të depozituar në SPAK nga ish drejtuesi politik i Partisë Demokratike në qarkun e Durrësit Edi Paloka ka rezultuar se zoti Çyrbia në kohën kur ka drejtuar pikërisht ZRPP Durrës ka rezultuar me përgjegjësi ligjore të shpërdorimit të detyrës në të paktën 4 praktika që janë lëshuar nga institucioni që ai ka drejtuar kryesisht me lejet e legalizimit, por edhe me lëshimin e certifikatave të pronësisë. Vetë zoti Çyrbia, i cili ditën e djeshme dorëzoi mandatin e deputetit në Kuvendin e Republikës së Shqipërisë, duke u shprehur edhe për Euronews Albania se ky vendim i tij ka ardhur për shkak se duhet i kushtojë një vëmendje gjendjes së tij shëndetësore, ditën e sotme nuk ka dhënë shumë sqarime për mediat, ashtu siç e ndoqët edhe në anoncimin pak më parë, ku nga ana tjetër zoti Çyrbia i bëri thirrje mediave që për këtë çështje ti drejtohen me kërkesë për informacion prokurorisë posaçme. Gjithashtu zoti Çyrbia nuk i përgjigj as pyetjes nëse dorëzimi i mandatit të tij ka të bëjë me një skem, do të thoja unë, juridike për të mbrojtur, pasi në kohën kur zoti Çyrbia ka ushtruar detyrën apo për kohën për cilën ai akuzohet për shpërdorim detyre, nuk ka patur cilësi të veçanta siç është ajo e deputetit, të cilët hetohen dhe gjykohen nga gjykata e posaçme. Megjithatë, mbetet për të parë nëse tashmë që zoti Çyrbia është marrë mandeur nga prokuroria e posaçme, ende mandati i tij nuk është hequr apo deklaruar apo pranuar kërkesa e tij dorëzuar në kuvend, ku në bazë të rregullave në fuqi pritet që ai të zëvendësohet nga lista e Partisë Socialiste për qarkun e Durrësit, dhe nga ana tjetër zoti Çyrbia patjetër që edhe në bazë të rezultateve të zgjedhjeve qoftë të vitit 2021 apo edhe vitit 2017 ka pasur edhe peshën e tij specifike elektorale në qarkun e Durrësit. Ok, Eni Ferrati, mos reagon, kam studio avokatin Gentian Romano. Avokat, kanë cilë kam studio? Sepse avokati ka disa pyetje, Eni, nëse mund të japësh përgjigje avokat, po? Jo, mendoj që Eni sqaroi të gjitha detajet e çështjes, unë vetëm doja dia kohën kur është paraqitur kallëzimi në SPAK. Nëse ka informacion. E kemi këtë informacion? Nuk e dëgjoj thimi avokatit. Koha kur është bërë kallëzimi në SPAK, thot avokati. Nëse e kemi si periudhë. Ka përshtypjen që avokati e bën këtë pyetje lidhur me dyshimin që ai ka nëse vepra penale është parashkruar apo jo, sipas informacioneve, pikërisht kallëzimi depozituar
Kallëzimi depozituar në SPAK nga Zoti Paloka është në prag të zgjedhjeve parlamentare, vetëm pak javë para zgjedhjeve parlamentare të prillit të vitit 2021, pra në zgjedhjet e shkuara parlamentare. Okej, u sjeroj. Eni Ferrati, shumë faleminderit për këtë raportim, nëse ke zhvillime të tjera atje ti. Jemi këtu. Avokat, pse ishte kjo pyetje? Për çfarë duhet sjeroje? Jo, thjesht për të parë dy rrethana mbi të cilat ka vendosur prokuroria. Të paktën atë që dëgjova mbi shpallin e moskompetencës hetimit saj çështje, që ja kalon për kompetencë prokurorisë Durrësit, për ta përvijuar më tej lidhur me gjykimin që do të bëhet për zotin Qyrbje. Dhe thjesht doja, domethënë, mendoj që prokuroria ka vlerësuar drejt rrethanën për të parë që zoti Qyrbja kohën kur është kryer vepra penale nuk ka patur pozicionet e parlamentarit, deputetit, pra nuk ka qenë i mandatuar. Dhe pa diskutim që nga koha që ka kaluar deri tani, ka dispozita kalimtare të kodit të procedurës penale e kanë të përcaktuar që vlerësohet koha në cilën është kryer vepra penale pra, dhe statusi. Sipas jush duhet jenë SPAK apo jo? Unë mendoj që duhet jetë Durrës. Duhet jenë Durrës. Po. Sepse nuk ka qenë deputet. Nuk ka qenë deputet në kohën kur ka kryer, ose më saktë kur është akuzuar vepra penale. Pra nuk ka të bëjë nëse ai është deputet aktualisht, më është momenti kur ai ka kryer. Momenti që kur është kryer vepra penale. Edhe pse më mbrapa mund të jetë bërë deputet, ministër, çfarë do të thotë? Për mua jo. Duhet të jetë kompetente, është prokuroria e jurisdikcionit përgjithshëm duhet. Po dërheqja ti si e pat? Për çfarë ka? Unë mendoj që është një veprim, është një veprim. Jo, procedurale, gjëra procedurale ndikojnë apo jo? Po, jo proceduralisht, por aq kosa nuk ka mas arresti, nuk ka të bëjë me faktin e veprimeve hetimore që kryen ose akteve veprime procedurale që kryen nga ana e prokurorisë posaçme, por kam gjithë mendimin që është një veprim më se personal i zotit Qyrbja, cili kërkon që përballin me drejtësinë tashmë ta ketë në cilësinë e qytetarit edhe qytetarit thjesht. Okej, vetëm kjo, pra nuk është se ka ndonjë përfitim nëse nuk është më deputet. Jo, fare. A nuk ka të bëj fakti, domethënë, nëse do të ishte një vepër penale që është kryer gjatë kohës që ka qenë deputet dhe më pas do të jepte dorëheqjen, po prapë nuk do të gjykohej si një qytetar i thjesht, por do ta merrte në cilësinë e deputetit. Dhe më pas, nëse do të kishte veprime procedurale nga ana e prokurorisë lidhur me arrestin, me arrestimin e tij, po të kishte, që deri tash nuk janë verifikuar veprime të tilla, duke parë edhe dinamikën e zhvillimit të hetimeve që bëhen nga ana e prokurorisë dhe veprime procedurale, dhe mendoj që zoti Qyrbja, domethënë, e ka patur totalisht një veprim personal të tij, të ndiqet si çdo qytetar i lirë dhe jo mos ketë atë petkun e deputetit gjatë shqyrtimit të çështjes. E kuptoj. Por mendoj që çështja nuk është në kompetencën e kësaj prokurorie. Tash më kur cili është momenti procedural që kjo çështje mund të kalojë, sipas nëse vlerësohet. Duhet shpallet mos kompetenca, duhet shpallet vetë prokuroria. Vetë prokuroria duhet shpallë mos kompetencën dhe në mungesë të prokurorisë shpallet nga prokuroria të mos kompetencës, duhet ta bëj gjykata. Dakor, sepse koha nuk ka bërë vepra Po fakti SPAK-u se ka bërë, pra e ka pasur, e ka ditur këtë fakt, dhe për sa kohë nuk ka bërë, ka komunikuar sot që është i pandehur, ka komunikuar akuzën. Nuk do të thot asgjë kjo. Do ta bëjë në moment të dytë procedural. Komunikon akuzën dhe e dërgon çështjen për Okej, okay, pra është janë hapësirë, pra nuk është se absolutisht. Okej. Okay. Avokat, pastaj po, i takon gjykatës për të vlerësuar që pra në çdo rast veprimi procedural që ka bërë do ti mund ta bëj vetë prokuroria, mund ta bëj edhe mund ta bëj edhe gjykata. Që nuk është kompetencë. Kalon në gjykatë apo jo? Prokuroria e shpall mos kompetencës, mund ta kaloj dhe mund mos ta kaloj. Shpall mos kompetencën dhe kalon direkt në prokurorinë e pra pa kaluar me vendim gjykatë që pa kaluar jo. në gjykatë gjithmonë do të kaloj patjetër për gjykimin e çështjes. Flas kërkesa për mos kompetencë, jo. Atëherë, mos kompetencë ka dy rrugë. Okej. Okay. Nëse do të kishte dy ose më shumë akuza, për shkak se është vetëm një akuzë, e cila nuk është në kompetencën e prokurorisë posaçme për tu hetuar, por personi është në kompetencën e kësaj prokurorie, prokuroria shpall mos kompetencën duke ia dërguar prokurorisë posaçme. Më falni, prokurisë juridiksionit përgjithshëm Durrës. Tutaj si bie Durrësi po. Që është Durrësi. Nëse do të kishim dy ose më shumë vepra, që njëra për shembull do të kishte në kompetencën e prokurorisë së posaçme, për të cilën nuk do të kishte akuzë nga ana e prokurorisë, do t'i kalojë kjo çështje gjykatës për të bërë pushimi i akuzës
X, për shembull, e supozojmë, dhe më pas shpallin e mos kompetences dhe kalimin për kompetencë gjykatës së juridiksionit përgjithshëm Durrës ose prokurorisë juridiksionit përgjithshëm Durrës, nëse do të ketë veprime të mëtejshme hetimore. Duke qenë se këto janë disa teknikalitete që kanë të bëjnë edhe me veprimet proceduriale që kryen prokuroria, sepse tashmë është dhënë një akuzë, mund ta dërgonte në Durrës në prokurorinë e juridiksionit përgjithshëm Durrës pa komunikuar akuzën, duke dhënë orientimet e tjera etj, do të vlerësohet më mbrapa sepse ka të bëjë me pavlefshmërinë ose papërdorshmërinë, pavlefshmërinë kryesisht të akteve proceduriale. Por kjo do të takojë një fazë të mëvonshme të gjykimit. Okej, avokat duhet ndalemi. E kuptoj, duhet ndalemi tek një tjetër çështje shumë nxehtë dhe ajo me një deputet, ishte deputet tashmë zotin Selianje. Nuk e si u duk vendimi, pasi nuk kemi diskutuar në studio për vendimin dhe tashmë hapësirë procedurale ndat 15 është në gjykatë të lartë kërkesa për shfuqizim të ekzekutimit vendimit pezullim. Si pezullim. Pezullim. Çfarë ndodh? Atëherë, që në krye të herës e kemi thënë që zoti Saljani është dënuar pa ligj. Pa ligj. Mendoj pa ligj, pa diskutim. Unë e kam vlerësuar personalisht rastin që kemi një dënim cilin zoti Saljani nuk duhet ta merrte. Zoti Saljani ka ushtruar funksionet e detyrës tij pasi ka marrë një material të cilin e ka konsideruar si të rëndësishëm për ta shpërndarë me opinionin publik, për ta bërë të ditur me opinionin publik dhe më pas i takonte institucioneve lizbatuese që të verifikonin dhe vërtetonin vërtetësinë e materialit lidhur me një hetim që do të kryhej për audiopërgjimin i cili është publikuar në media. Dënimi i zotit Saljani e them që është paligj pasi në të dyja rastet, në të dyja objektet që ka që parashikon neni 305, qoftë për kallëzimin që duhet paraqitet në prokurori, pra duhet të paraqitet përpara një oficeri ose prokurorit ose në formë të shkruar të dërgohet prokurorisë, pra kjo është forma e parë, ose forma e dytë është kur krijon materiale ose prova për të cilit mendohet që mund të fillojë një çështje penale, në të cilit duhet të fillonte një çështje penale. Në të dyja rastet nuk janë të konsumuara nga ana e zotit Saljani, pra zoti Saljani as nuk ka paraqitur një kallëzim penal në prokurori, por dhe është provuar qartësisht dhe katërcifrisht që materiali që i është vënë në dispozicion zotit Saljani nuk është i prodhuar prej tij ose i fabrikuar prej tij, por i është vënë në posedim nga subjektet e tjera të cilët ata duhet ishin edhe janë pa diskutim subjektet të veprës penale. Por zoti Saljani në asnjë moment nuk ka qenë person i cili ta ketë kryer veprën penale të parashikuar nga neni 305 që është ai i kallëzimit të rrem. Dhe mendoj që kjo është shteruese jo vetëm për ne, por për gjithkënd. Se si e ka vlerësuar gjykata më pas, këtë do t'ja tregojmë rrugës, sepse nuk është vetëm gjykata apelit, kemi edhe dy gjykata tjera të cilat do të vlerësojnë lishmërinë e çështjes penale që është bërë nga prokuroria dhe vendimeve që janë marrë nga dy gjykatat më të ulta, pra gjykata shkallës së parë dhe gjykata së apelit, dhe njëkohësisht do të kemi edhe gjykatën kushtetuese në rast se do të jetë nevoja për të drejtuar kësaj gjykate për të parë që a është në pajtueshmëri ose pa pajtueshmëri me kushtetutën ndjekja penale që është bërë ndaj zotit Saljani. Ne themi që në vlerësimin ton, po jo vetëm timin, por edhe të shumë juristëve të tjerë, kemi një dënim pa ligj në rastin konkret për zotin Saljani. Pikë së dyti, për sa i përket kërkesës që është paraqitur për pezullimin e ekzekutimit të vendimit nga ana e zotit Saljani, gjykata e lartë ka të gjitha mundësitë tashmë që të konstatojë bazuar në bazën ligjore përkatëse që parashikon kodi procedurës penale dhe për rastet specifike të cilat mund të jenë për pezullimin e ekzekutimit të vendimit nga ana e gjykatës lartë deri në shqyrtimin e kësaj çështje nga kjo gjykatë. Shpresoj që gjykata të japi vëmendjen e durë kësaj çështje sepse kjo është vendosja e një standardi që unë personalisht e konsideroj të jetë të rrezikshëm, sepse çdo person mund të bëjë deklarime nesër ose pasnesër lidhur me raste të ndryshme për sa i përket precedenteve të ndryshme, pa diskutim është shumë i rrezikshëm. Pra, me rastin e zotit Saljani kam mendimin, jo vetëm unë, por shumë juristë, që është cënuar demokracia. Në rastin konkret, po, absolutisht po. Cënuar demokracia? Cënuar demokracia. Pra, liria e pra, e i bje që opozita ka drejtë me akuzat e saj. Unë flas nga ana juridike. Nuk flas nga ana politike. Po, juridikisht flas, pra opozita me kauzën e to që është cënuar demokracia. Unë flas nga ana juridike. Dhe nga ana juridike,
është një standard i cili cënon demokracinë. Kjo është e gjitha. Okej, okay, por sa shanse ka gjykata e lartë, le të themi si janë shanset, procedura që mundi. Shanset janë pa diskutim. Gjykata e lartë mund ta konstatojë që kemi përpara rastit që duhet të pezullohet derisa ta shqyrtojë. Nuk është një çështje. Por në thonjë nuk kthehet në politikë, gjykata nuk është seriuar dhe gjykata edhe po ulirua, Celiani vijon të jetë i dënuar, por nuk rikthehet dot në politikë. I shiko. Kjo rikthimi në politikë nuk ka të bëjë me një dënim penal në radhë parë. Dënimi penal të pengon nga aplikimi ose kandidimi për deputet. Pra, okay. Ka të bëjë me ligjin e dekriminalizimit, i cili ka një periudhë të përcaktuar prej 5 vitesh, sepse në po t'i referohemi vendimit të gjykatës, vendimin e gjykatës, gjykata nuk ka vendosur që zoti Saljani mos të ushtrojë funksione publike ose politike. Jo, për shkak të ligjit dekriminalizimit, pra, për shkak të ligjit për dekriminalizimin, aktualisht zoti Saljani quhet i dënuar me vendim pra, të formës po ulir, së prerë. Po pushua, pezullua ekzekutimin dënimit sërish, nuk përfiton në aspektin politik. Absolutisht jo. Që do të thotë që nuk mundet do të që për zgjedhjet e ardhshme në rastin se nga ana e gjykatës së lartë nuk do të kemi një vendimmarrje mbi themelin e çështjes, e cila mund të ishte për rikthimin në rastin eventual. Po. Nëse gjykata e lartë përpara zgjedhjeve të ardhshme do të rikthente çështjen për rigjykim në gjykatën e apelit, atëherë forma e prerë e këtij vendimi do të binte dhe zoti Saljani nuk do të kishte më asnjë kufizim për të vazhduar karrierën e tij politike. Po, me këtë vendim të nëse ndodh kjo, se kjo është shumë interesante. Po, Saljani, a i lindë drejtë të kërkuar kompensim dëmtimi imazhi, nuk e di? Në qoftë se në përfundim të çështjes do të verifikohet. Pra jo vetëm nga shkolla, do të verifikohet që zoti Saljani është i pafajshëm, pra nuk ka një, është dënuar pa ligj, pra gjithë ato pretendime që janë ngritur nga mbrojtja e zotit Saljani, edhe nga ju. Pa diskutim që po ne jemi në cilësinë e juristit, nuk po. Jemi në cilësinë e përfaqësuesit. I lindë pa diskutim, i lindë drejta që të kërkojë edhe një dëmshpërblim për mënyrën se si ai është gjykuar, hetuar dhe në fund edhe dënuar. Pra, ka të bëjë gjithçka me prishjen e imazhit të tij, me akuzat që janë ngritur nga ana e prokurorisë. Kjo do të shikohet më pas, domethënë se pse kjo ka të bëjë duke parë praktika gjyqësh lart. Kjo është po. Sa janë gjasa që të kenë një vendim para zgjedhjeve. Këtë nuk mund ta them dot, por për shkak të volumit. Pa diskutim që gjykata e lartë ka një ngarkesë shumë të lartë. Unë mendoj që gjykata e lartë duhet të japë një vlerësim një pak më të madh kësaj çështje, duke parë që standardin apo edhe vetë përhapjen publike që ka dhe rëndësinë që ka kjo çështje, por gjykata e lartë nuk bën vlerësimin të praj trajton të gjitha çështjet në të njëjtin format dhe në të njëjtin nivel. Nuk i jep një vlerësim ndryshe një çështje që ka të bëjë me krimin organizuar, një çështje që ka të bëjë me një vjedhje, supozojmë që po e marr si shembull thjesht, apo edhe një çështje që ka të bëjë me politikanët. Por në vlerësimin tim, duke parë impaktin që ka patur kjo çështje në opinionin publik, unë do të mendoja që gjykata duhet të jepte një impuls ndryshe shqyrtimit kësaj çështje dhe ta gjykonte pak më shpejt, ndoshta edhe me sipas radhës që janë çështjet e tjera. Avokat kolegu Albi Xhunga, që ne përshëndesim, ka një pyetje, thotë: "Si është e mundur që me gjithë këto karriera politike të mbyllura nga dënimet penale, askush nuk e apelon ligjin e dekriminalizimit në Strasburg? Nuk e çon askush në Strasburg? Është marrëveshje politike thoni ju apo?" Jo, këtë nuk mund të nuk mund të pranuar, është pranuar që është antikushtetues si ligje dhe e para punës. E falenderojm Albin që na ndjek gjithmonë sepse është gjithmonë prezant në takimet tona që kemi televizive. E dyta, unë do t'jap mendimin tim personal. Nga ana ime unë nuk mund ta ankimoj dot ligjin sepse nuk jam subjekt për ta ankimuar. Pse nuk jam? Ndërsa është e para punës që është një ligj i cili është vendosur është krijuar dhe është vendosur nga të dyja forcat politike për të patur këtë regjim juridik për sa i përket dënimeve penale dhe përjashtimin e subjekteve të cilët kanë patur dënime penale për të mos kandiduar për deputet. Kështu që tashmë nuk mundet dot mendoj ona që vetë politika që e ka krijuar dhe e ka votuar këtë ligj ti dali dhe kundër ligjit tashmë. Kështu që kjo është diçka e vendosur dhe mendoj që nuk mund të kthehet më. Pastaj, a është i drejtë apo është i gabuar, kjo është diçka tjetër. Do të thënë që nuk e vlerësojmë dot neve që nga studimi. Një individ që i është prishur karriera politike nga ky ligj mund ta apelojë. Atëherë duhet të bëhet po prap politika bashkë dhe të vendosit disa specifikime të tjera, pra nëse do të kemi veprat penale
me karakter politik t'i përjashtojmë nga ligji për dekriminalizimin, nëse do t'i kemi me karakter juridik ose penal, të cilat nuk kanë lidhje me politikën, atëherë pa diskutim se duhet të jetë i përjashtuar. Pra nuk mund të lejojmë atë mendim që ka edhe Albi mendoj, por që kemi edhe gjithë neve, nuk mund të lejohet që të përsëritet po përsëritet të njëjtat situata që kanë kandiduar persona me precedent penal, të cilët nuk kanë qenë me precedent penal në Shqipëri, por kanë qenë jashtë vendit, për cilët më pas është zbuluar që ata kanë patur këtë të kaluar kriminale, qoftë edhe mund të jetë edhe për shkaqet që nuk janë varur prej tyre, por që vendimet ekzistojnë. Në Strasburg mund ta çojë një individ apo? Unë nuk jam individi i dur ose subjekti që mund ta parashtroj një kërkesë të tillë në Strasburg. Nuk më intereson në radhë parë sepse dua që edhe politikën ta kem sa më të pastër. Ti je sa më e pastër dhe subjektet të cilët do të kandidojnë për të marrë pozicionin e deputetit duhet që të kenë pa të kaluar kriminale. Avokat, edhe një koment shkurtër për Komisionin Antikorrupsion të Xhafajt, për refuzimin e gjithë institucioneve, si është dukur? Shkurtimisht. Nuk të them drejtë, nuk është se kam ndjekur me këshëri këtë situatë. Kjo duhet vlerësohet nga vetë Komisioni Parlamentar dhe Komisionet e Ligjeve për mënyrën se si janë kthyer përgjigjet nga ana e institucioneve të cilët nuk kërkojnë që të marrin pjesë në Komisionin Parlamentar. E çuditshme më duket sepse kur të bën thirrje kuvendi duhet i përgjigjesh. Domethënë refuzimi nuk më duket ligjor, por më duket më tepër kapriçoz nga ana e institucioneve, cilat nuk mundet dot kurse si që të refuzojnë një komision parlamentar i cili për çdo qoftë nisma e tyre për të bërë verifikime ose për të bërë kontrole apo çfarë do lloj nisme që ata kanë ndërmarr nëpërmjet komisionit parlamentar. Parlamenti është një nga institucionet më të larta që ka Republika e Shqipërisë dhe ato që janë më poshtë nuk mundet dot që ta refuzojnë kërkesën e komisioneve parlamentare që krijojnë. Unë mendoj që duhet kemi paraqitje nga ana e institucioneve dhe në rastin se do të ketë kontestime mbi mënyrën se si është kryer, këto kontestime duhet të bëhen në atë komision dhe jo me refuzimin për mos paraqitje. Në rastin konkret, ne shikojmë që krijohet një precedent i dytë, njësoj si ai i zotit Berisha. Pra kemi një vendim të gjykatës posaçme që i drejtohet zotit Berisha për ekzekutim dhe zoti Berisha e refuzon sepse nuk është i bazuar në ligj, tashmë kthehet struktura e posaçme dhe disa institucione të tjera të cilat mendojnë që komisioni nuk është i përshtatshëm për ne ose ne nuk kemi lidhje me këtë komision dhe kështu që ne nuk i përgjigjemi. Do të thënë krijohet një amulli institucionale midis institucioneve të cilat kanë detyrimin ligjor që kur tret kuvendi i Shqipërisë ose parlamentit duhet i përgjigjesh menjëherë, qoftë drejt apo e gabuar. Kontestimet bëj atje më pas në komision. Ky është mendimi im. Patjetër. Pastaj duke qenë se nuk e njoh më, duke qenë se nuk e njoh çështjen në dinamikën e të gjithë krijimit të komisionit, detyrave që janë lënë nga komisioni, mënyrën se si janë thritur institucionet, detyrën që do të ushtrojnë këto institucione në këtë komision, por dhe analizën e kam qartësisht të kufizuar. Avokat, shumë faleminderit. Gjithmonë që bisedoj me ju. Juroj një fundjavë sa më të mbar. Prandaj shumë. Ndërkohë ndalemi në zhvillim fundit. Zonja Lira Çepani, bashortja e Gerd Bogdanit, ka ndarë një postim tri javë pas ndarjes nga jeta e Gerd Bogdanit. Në të e shkruan: "Kam nisur qindra herë të shkruaj dy fjalë, por s'kam patur forcë as në duar, as në zemër. Prej kaj shumë ditësh kam në zemër një fjalë që dua t'ua them të gjithëve. Faleminderit për mbështetjen e pakufit në këto kohë të vështira për familjen tonë. Faleminderit për mira përqafimet me të cilat na shprehet mbështetjen dhe respektin për Gertin gjatë homazheve të pafundme në parlamentin e Shqipërisë. Faleminderit të gjithë miqve, kolegëve, qytetarëve, mbështetësve që erdhët në kohë rekord nga e gjithë Shqipëria, Kosova, Malezi, Maqedonia e nga shumë vende të botës për të na mbështetur në ditën tonë më të vështirë. Faleminderit që pritet me orë të tëra në radhë të gjata të homazheve për të respektuar Gertin tonë e për t'i dhënë lamtëmirën e fundit. Faleminderit nga zemra të gjithë kolegëve nga institucionet e Shqipërisë, Kosovës, Belgjikës dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës për nderimet me një minutë heshtje në mbledhjet e para pas ndarjes nga jeta të Gertit dhe për telegramat zyrtare për nderimin e tij. Faleminderit të gjithë miqve të mediave për emisionet, fjalët e transmetimet maraton. Faleminderit të gjithëve për dhjetra mirë mesazhe të cilat premtoi se do t'u kthej përgjigje të gjithëve pak nga pak, përmes të cilave ndat pak nga dhimbja jonë dhe na përçuat histori të vogla të jetës së Gertit në mënyrën si e kishit njohur.
Sa më shumë njerëz takojmë këto ditë, aq më shumë kuptojmë se sa shumë njerëz ka impaktuar në jetën e tij. Te të shkurtur, por të mbushur me dashuri për njerëzit e me modesti për diçka bënte dhe se promovonte kurrë mjaftueshëm. Sa më shumë kalojnë ditët nga ikja jote Gert, dhimbja duket se rritet në këtë realitet të ri, pa ty fizikisht mes nesh, por dashuria dhe mbështetja e pafund njerëzve që të kanë dashur ty, është një mbështetje e madhe për ne. Ti e jetove jetën me fuqinë e vlerave. Luftove gjithë jetën për të dhënë një model ndryshe mes miqve, në familje, kudo. Ti luftove gjithë jetën me një këmbgulje të rrallë për të bërë punën tënde në shërbim të njerëzve. Luftove gjithë jetën për të treguar se vlerat duhet të mbizotrojnë edhe atëherë kur duket e pamundur. Ti e fitove betejën tënde. Mirësia jote dhe vlerat e tua i bashkuan njerëzit. Ti fitove ashtu siç bëje gjithmonë në jetë. E kësaj radhe na kujtove të gjithëve se edhe në këtë botë që po bëhet çdo ditë më vështirë, ja vlen të jetosh me vlera, me integritet, me dinjitet, me fisnikëri, me besim, me mirësi dhe me dashuri për njerëzit. Faleminderit që ishe një dritë në rrugën e kaq shumë njerëzve e që do jesh gjithmonë një dritë në rrugën tonë, jeta ime. Ky është mesazhi i ndjer i zonjës Çepani në këtë 3 javë pa Gert Bogdanin. Shkojmë në një hapësirë publicitare.